Vllaznia luan të njëjtën pas dreka në transfert përballë Dinamos në ndeshjen e rallës për kampionat. Për shkodranët kjo sfidë shtehet e rëndësishme për të prekur Europën. Tekniku Elvis Plori kërkon që djem ta vlerësojnë maksimalisht këto 90 minutash, me të vetmin objektiv daljen nga Elbasan Arena me 3 pikë. Dinamo ka një skuadër e cila në fillim sezonit ka nisur për objektiva komplet ndryshe. Tani është në një situatë kritike, por gjithsesi ne kjo duhet na bëjë të fortë dhe duhet të jemi shumë përqendruar. Sepse edhe ne jemi në një situatë delikate ku asgjë akoma nuk kemi siguru. Dhe lojtarët duhet të jenë profesionistë dhe duhet sillen si ta tillën fushën e lojës. Ka ndeshje prap. Them se kjo duhet vlerësuar sepse çdo ndeshje tani edhe në varësi të ndarjes të skuadrave të tjera, mënyra se si shkon kampionati, deri në fundi do të jetë i luftuar. Është një ndeshje shumë e rëndësishme për ne, duke ditë dhe renditjen e tabelës. Është një ndeshje shumë e rëndësishme edhe për faktin sepse skuadra duhet mobilizuar. Janë ndeshjet e cilat këto shpeshherë trajnerat ndjehen në siklet, sepse motivimi i lojtarëve duhet jetë maksimal dhe lojtarët siç e patë ju ndeshjen me Skënderbeun nuk ishin në motivimin e duhur në pjesën e parë, kështu që ne kemi bërë një autokritik dhe një analizë të holësishme, duke e marrë shumë seriozisht këtë ndeshje dhe mos na ndodhin ajo si na ndodhi pjesën e parë me Skënderbeun. Pra duhet jetë një vllazni ashtu siç luajti pjesën e dytë me Skënderbeun, një vllazni shumë kërkuese. Një vllaznie e cila duhet të sillemi si profesionista në mënyrë të tillë si të arrijmë objektivin minimal të klubit. Por prangëndeshja me kryeqytetarësit ju ka dhënë Kuqe Bluve një lajm as pak të mirë. Në dispozicion të Plorit nuk do të jetë sulmuesi anësor Liridon Latifi, kjo për shkak të dëmtimit që pësoi në ndeshjen me Skënderbeun. Latifi ka marrë një goditje, siç e keni parë ju, në rasti minutat fundit pjesë para ku nuk akordui penalti. Dhe shpresojmë se do kthehet, por është e pamujtën që të na kthehet. Kampionati ka dëshmuar se janë disa ekipe që kanë ulur ngritje gjatë ndeshjeve zhvilluara, por Plori thot se Vllaznia është vetën dhe punon për të korrigjuar gabimet e saj. Shpresojmë ta kalojmë Dinamon dhe un pastaj jam optimist, por siç e kuptoni edhe ju vetë keni pa këto javë të fundit, ka pas disa ndeshje ku Vllaznia në situata të tilla siç ishte ndeshja e Skënderbeut, ne një ndihmë shumë e madhe na bëhet publiku. Dhe në qoftë se ne kemi publikun për krah, ndryshon edhe sjellja e sportistave në fushë, ndryshon gjithçka. Çdo fitore ka entuziazëm, është pesha e presionit që ndjejnë sportistat për arritjen e objektivave. Them se entuziazmi është pozitiv në skuadër, por duhet transmetuar edhe në fushën e lojës. Nëse ne marrim fitore me Dinamon, kalojmë vendin e katërt, jemi brenda objektivave. Dhe pastaj edhe skuadrat e tjera kanë pas luhatje dhe ne kemi pas luhatje. Normalisht forma lojtarëve tani në fundin e kampionatit dikush e ka më të mirë, dikush e ka më të keq. Po duhet të jemi të mirë organizuar dhe duhet të luftojmë deri në fund. Marrja një fitore me Dinamon gjet Vllaznin në vend të katërt, duke prekur kështu Europën.